Okay. Ja që është maraton, por së pari dua t'ju kërkoj ndjesë, sepse neve vërtet metropol, por dhe prandaj kemi edhe kryetarin e bashkisë këtu, por ka filluar të përdoret shumë heavy traffic, themi, por po vjen një unazë e madhe dhe na përfshit jetën në një hapësirë tjetër, këtu shumë shpejt. Tani kërkova ndjesë, sepse përgjithsisht neve jemi përpjekur të mbajmë gjithë ritmin e duhur, por jashtë është dhe një ekspozit, kështu që fillojmë dhe organizojmë shumë njerëz duan të qëndrojnë edhe për të parë diçka jashtë në ekspozit. Megjithatë tani doja të shpreja dhe shpeshherë duhet jemi kufizuar kur marr mikrofonin, po fjala që më vjen dhe është përsëritur gjithë të ditë është dimensioni i mirënjohjes, se sa më e rëndësishme është mirënjohja për neve që ta kultivojmë në vazhdim, sepse është pjesë e gjithë energjisë dhe kimistrisë për të sjellë gjëra dhe për të arritur të kuptojmë që nuk bëhet asgjë nga ato njerëz që edhe kanë përdorur në gjithë televizionet dhe gjithë të ditë, këto njerëz që qajnë çdo ditë, lëpin filxhanat e kafes dhe thonë Shqipëria s'bëhet, u boshatisëm dhe harrojnë se si ndikim ka në, dhe këtë nuk e kam sepse është këtu kryetari i bashkisë. E kam sepse në gjithë televizionet ku kam dalë gjithë të ditë, kam përsëritur vetëm të gjë. Ato njerëz që thonë Shqipëria nuk bëhet, e para gjë duhet të mallkojmë veten e tyre, sepse duhet në një mënyrë apo një tjetër të kuptojmë që nuk është mirim për të thënë Shqipëria nuk bëhet, po duhet të kuptojmë që është mirim për to vetë kur e përsërisim pafundësisht një gjë të tillë, pa kuptuar se çdo të thotë që garniturat politike shkojnë dhe vinë dhe Shqipërinë në Shqipëria, them, nuk është e lidhur thjesht dhe ngushtësisht me faktin se kush është sot. Ti mund të bësh kritikat e dynjas ndaj çdo lloji pushteti, por nuk mundet të mbjellësh farën që Shqipëria nuk bëhet. Dhe kjo ka qenë moto në të njëjtën kohë e festivalit dhe pse e them të, se jemi me të rinj, Tirana kapitali, domethënë kryeqyteti europian i rinisë me fokus dhe temën që kemi pasur në festival. Tjetër gjë, sorry because they are also foreigners here and that I just became the victim of my micro. So, shortly, pardon for a few minutes that we let you waiting. It's not part of us, but I said we became a metropole, but we used to have also in our vocabulary heavy traffic. That it was forgotten for Albanians. But now that is coming a ring, it will be much more easy for all to move in another way. And maybe we'll find another word of vocabulary of using daily. So that's first thing. The second is all the televisions that I've done interviews during these days, I repeated the same thing. There are a lot of people in Albania, but I had movies also saying that some people also in Greece, we have to go to Australia, because even the Greece cannot be, is a country that you cannot leave, or some other countries. They forget, because in freedom is another perception of meridians and parallels, how people they move and how they explore their capacities, energies, and everything. So that is, and time to time, for those people that are saying, stay in coffee bars and saying all the time the same thing, I disagree. For what reason? Because it's a pity for them, it's not a pity for Albania. Because indifferent who is coming in the power, left, right, north, south, I don't know if it's any other formula, the Albania, the country, and the people, they have their life. They live in their way for having an opportunity for building up their future. So this it was. Also, I'm stopping here because that is the second theme that we had, dedication to the Ukraine. And I can say to you, absolutely, Ambassador, I did not have a chance to do this, what we have done during these days together. I'm just talking a bit more. I don't use to talk. I stay behind like a film director. I don't prefer to go in public, but I have to say to you,
what we have done, especially that created to me a lot of emotion, and you have been there when we saw together the film Mariupol, and then to the parliament, and having the Speaker of our Parliament, Lindita Nicola, and you, and then a direct connection with Ukraine. So that it was really, really like a very emotional moment. Also, I would like to say thank you for contribution of organizing together this exhibition here. So we don't need to say more. The only one thing that I've said, don't think that the war is far from our home. Don't see there. We have to consider the bombs, they are there, also to our home, also to each of us, in few minutes can be bombarded like this. And it's something that can happen like in West Europe. West Europe, it was not prepared because they believed, you know, to something else, even using economic interest or some other thing. I cannot go to the details now, but it was something surprising. And now we have another problem, not the economy that is related to Europe, but is echo, is like an earthquake with amplitude that is spread to the other continents too. So thank you again, and allow me to, because I switched in English language, because to just economize a bit the time, so I'm inviting you, Ambassador, to say your words here, and then we have to say goodbye. Thank you. Dear Mr. Mayor, dear organizers, Professor Ted, dear director, dear volunteers, dear participants, first of all, I would like to say that I'm touching that this festival was dedicated to Ukraine. And first thing, sincerely gratitude from embassy, from me, for this initiative. I mean, festival and Ukraine together. Të dashur pjesëmarrës, zoti kryetari i bashkisë, zoti drejtor, zoti Ted, të gjithë që jeni këtu të pranishëm. Së pari duhet të them që jam shumë i prekur që ky festival ju kushtua Ukrainës, dhe duhet të them që jam jashtëzakonisht mirënjohës që u bë lidhja midis festivalit dhe Ukrainës gjatë këtyre ditëve. I would like to say that I understand that all of you closely following the events in Ukraine, and you understand the dangers not only for Ukraine and for Europe and for the world. I would like to say again about the spirit of the Ukrainian people and the Ukrainian army that united around their president in urge to defend their motherland to the last. Besoj që i ndiqni të gjithë zhvillimet në Ukrainë, dhe besoj që e kuptoni që është një konflikt që prek jo vetëm Ukrainën, por të gjithë botën. Dhe dua të them gjithashtu që populli i Ukrainës dhe të gjithë forcat armatosura janë mbledhur rreth presidentit të tyre për të mbrojtur vendin atë dhënë e tyre deri në pikën e fundit. You understand that as ambassador I have a lot of official information about horrors of this war, but more evidence I have from the real people who survived the occupation. And what they say is completely changes our perception of the categories of good and evil. Sigurisht që ju kuptoni që si ambasador unë kam mjaft informacione zyrtare për çfarë po ndodh në Ukrainë, por perceptimin real e marr nga njerëzit e thjeshtë, nga ata që kanë mbijetuar luftës, dhe ju siguroj që ndryshon tërësisht perceptimin ton për të mirën dhe të keqen. We know about Mariupol, about Borodyanka, Bucha, Irpin, and other cities, Izum, and other Ukrainian cities that are evidence of suffering of innocent civilians. Sigurisht unë marr të dhëna për qytetet për Mariupol dhe për qytetet e tjera, Bucha dhe qytetet e tjera që janë në tmerret e luftës. Dhe sigurisht që e di se çfarë po ndodh, çfarë tmerri po kalojnë ata njerëz civilët që janë në ato zona. Harassment and murder of civilians, looting, torture, violence including minors, and all this is done with audacity and cynism that indicates not only the urge of animal reflections, but
conscious desire of aggressor to humiliate and destroy our people. Ajo që po ndodh atje është që dhuna, ngacmimi, tortura, ngacmimi seksual ndaj të miturve, gjithçka që po ndodh nuk është thirrje e natyrës, pra nuk është ngacmim ose një thirrje kafshërore, por diçka që po ndodh me ndërgjegje dhe po ndodh pikërisht për të shkatruar njerëzit tanë. Today we have 213th day of the war, and I would like to underline that Ukrainian people unconditionally believes in victory. Sot jemi në ditën e 230 të luftës, që nga fillimi i luftës dhe njerëzit në Ukrainë besojnë tek fitoria. I bring with me some items, and I would like to say that I am honored, and for me it's great pleasure to say that the president of this festival dealing with Ukraine, we know that his mother was from Ukraine, and I would like to present him some. This is some national dress. This is a shirt that dealing with some code of Ukrainian nations. All Ukrainians over the world have this thing. Unë kam jam i nderuar dhe kam kënaqësinë të sjell disa sende që janë tipike dhe janë veshje kombëtare ukrainase. Dhe nëna drejtorit të festivalit ka qenë nga Ukraina dhe kjo është një veshje që të gjithë njerëzit e kanë në shtëpinë e tyre. Its name is Vyshivanka. Do ta vesh me krenarinë në Shtetet e Bashkuara. And we have another hymn for a big friend of Ukraine, the executive director. This book dealing with Ukraine and. Kemi edhe një dhuratë për drejtorin ekzekutiv që është një libër. Who we are, we believe that next event will be more important because we will organize something in the other circumstances. We have more than 100 nationalities in Ukraine. Libri quhet Kush jemi dhe besoj që festivalin tjetër do ta organizojmë në rrethana të tjera, sepse edhe në Ukrainë kemi mbi 100 kombësi të tjera. And I would like another time express our gratitude for your solidarity with the people of Ukraine. Thank you very much. Dhe dëshiroj të shpreh edhe mirënjohjen tonë për solidaritetin që keni shprehur me njerëzit në Ukrainë, me popullin e Ukrainës. So I have two, so maybe, yes. If I have two, you can come directly. Because now it's, first of all, thank you for Ambassador for the book. We have a library here for students, and so that will be part of the library, so the students can have a chance to see to the Academy of Film Marubi to have this book, precious book that you are giving to us. Thank you very much. And now I have to say also thank you for, because I forgot to say thank you for Mbylljes Cinema, because it was, screening movies to this cinema, which has the name of former political prisoner. Mbylljes was a great personality here, so we have screened movies related with human rights to Mbylljes Cinema. Thank you for that. So please. Shumë faleminderit gjithë, faleminderit që më bët pjesë në këtë natë fundit. Do doja shumë të isha në natën e parë. Isha në Shtetet Bashkuara të Amerikës duke folur në fakt edhe për Ukrainën me shumë nga miqtë e Ukrainës, që janë dhe miqtë e Shqipërisë, Nancy Pelosi, Chuck Schumer, njerëz nga dy anët e bindjeve politike në Amerikë, po që kur vjen puna tek Shqipëria, tek Ukraina kanë një opinion. Që vendet që duan të jenë të lira, vendet që duan të jenë të hapura, vendet që duhet të jenë përfshirëse, duhet të jenë tilla. Pavarësisht se çfarë thot fuqia që ka qenë më përpara, nëse ka qenë komunizmi, nëse ka qenë Bashkimi Sovjetik, vendet duhet të jenë të lira dhe duhet marrin vendimet e tyre siç i ndjen ato. Dhe kjo është arsye pse nuk isha në fillim të festivalit, por jam shumë i lumtur që jam këtu sot kujtim. Vlerësoj jashtë masës, sepse unë besoj që ka një diplomaci e cila patjetër duhet ndodhi në nivelin e kryeministit dhe kryetarit të bashkisë. Kryeministri në takimet me zotin Biden, me zotin Blinken, me gjithë tjerët në OKB, kryetari i bashkisë aty ku ka akses në Kongres, por unë besoj që ka një diplomaci që është diplomacia njerëzore. Diplomacia e tyre njerëzve që thonë, unë kam një festival filmi, pra unë kam një
energji që prodhoj, këtë energji mund ta përdor në mënyrë rutinore, mund ta përdor në mënyrë negative, mund ta përdor në mënyrë pozitive. Dhe unë besoj kur ne jemi në kino studio këtu në Tiranë, në një ëndër që unë kam pasur, kam filluar këtë punë që bëj sot, që ky të kthehet në një pol. Dhe kur kam menduar që kino studio të jetë një pol, pra Tirana policentrike, pra të jetë një qendër, gjithmonë kam menduar që do bëjmë këtë rotondën këtu, do kaloj unaza këtu ke IKV-ja. Këto janë shumë të rëndësishme. Nuk dua që të thyej kolegët e mi që merren me këtë punë. Por unë besoj që një pol, një qendër graviteti, krijohet kur ka ndjesi, kur njerëzit kanë një emocion për një vend. Edhe ajo që duhet të falenderoj është që ky festival, kjo qendër, kjo shkollë, Marubi, është kthyer në një pol edhe përpara se të vinte autostrada, edhe përpara se të vinte sinjalistika, edhe përpara se të vinte asfalti, edhe përpara se të vinte fibra optike, edhe përpara se të vinte ujësjellsi. Dhe jam shumë i mirënjohës për këtë. Tani pyetja është kur një njeri ka një si llamba Aladinit, kur e fërkon dhe ka një dëshirë, sigurisht mund ta përdori për një dëshirë vetanake, pra të rritet kjo shkollë, të rritet ky aset, ose mund të thotë, kjo nuk është një dëshirë ime, kjo është një fërkim i kësaj llambe të Aladinit, i kësaj hapësire magjike që kemi këtu, për të dhënë një kontribut që është dhe për te kino studios, dhe për te një poli të 5 të Tiranës. Edhe unë jam shumë i bekuar sot, që ke vendosur që ta dedikosh gjithë të festival, që ka filluar vite përpara, ka krijuar një traditë, Tedi vjen këtu çdo vit, ta dedikosh për diçka që shumë afër realitetit tonë, ndjesive tona dhe historisë tonë, që është çështja dhe kauza e Ukrainës, dhe ajo që po ndodh në Ukrainë sot. Dje kishim betimin e ambasadorit të Izraelit dhe ajo tha, unë tha, nuk e di çfarë do bëj më shumë, tha, po çdo ditë që do marr frymë në këtë qytet, do them që Tirana ka qenë qyteti që e nisi me 200 hebrenj dhe përfundoi me 2000 hebrenj. Pra 10 fishin, nuk ndodhi kështu në Selanik, nuk duhet bëj këtu politik, po nuk ndodhi në shumë vende të tjera. Ky qytet jonë modest, me ca ortodoks, me ca katolik, me ca bektashin, me ca sunit, musliman, nuk pyeti fare për fen, për gjatësinë e hundës, për shtrirën e ballit, për stereotipet që nazizmi ushqente në atë kohë, dhe thanë, këta e njerëz nevojë dhe do mbrojnë nga ne. Dhe emëruesi i përbashkët është që ne jemi shqiptar. Dhe pavarësisht që ne falemi në kisha dhe xhamit ndryshme, por ne jemi shqiptar. Dhe kodi ynë është që ne të mbrojmë njerëzit. Dhe e kemi ruajtur këtë dhe për opozitën e Iranit. Ishte një nga temat që folëm Shtetet Bashkuara të Amerikës në javën e fundit. E kemi ruajtur këtë për Afganistanët që erdhën dhe që mund të kishin punuar për ambasadën e Shtetet Bashkuara, për ushtrinë, për NATO-n, apo për drejtat e grave, apo që shfaqin filma progresiv. Dhe fakti që sot Shqipëria është kthyer, pavarësisht se jemi një vend i vogël, është kthyer në një epiqendër të qenë një vend i hapur, një vend ku ti adhuron Zotin që do, ti dashuron njeriu që do, ti shikon filmat që do, dhe ti jeton jetën që do. Unë besoj që kemi ecur shumë nga ajo Shqipëria ku kujtimi ke kaluar gjysmën e jetës, ku praktikisht vendoste partia, kë martoje, ku shkoje në punë, çfarë studioje dhe ku kishe vendbanimin. Dhe unë besoj që ky efekt transformues i Marubit, jo vetëm për të krijuar një pol të Tiranës, që tani ne po të ndjekim ty. Pra ti fillove këtu me festivalin, tani ne po ndjekim ty me autostradat, me fibrat optike, me ujësjellsin dhe me energjinë. Është një mrekulli e jashtëzakonshme. Dhe të falenderoj shumë që e ke kthyer këtë vend në një oazë të një Shqipërie mendje hapur, të një Shqipërie që edhe pse nuk ka një popullsi shumë madhe, nuk është shumë e pasur, po këtu ka krijuar një pol të një mendje të hapur. Dhe këtë vlerësoj jashtë. Ted, jam shumë i mirë si e këtu. Ironia në njëherë është e jashtëzakonshme. Ti je këtu me kujtimin, edhe me ambasadorin e Ukrainës, ndërkohë që unë do shkoj në Itaka për 2 ditë të bëj një fjalim në Kornell dhe për të treguar që kjo Shqipëria që mi kpret dhe Iranët dhe Qifutët, edhe Ukrainasit, edhe Afganët, çfarë roli ka ky vend dhe kjo Tirana jonë që në fakt i proceson shumë për këtyre qytetarëve përpara se t'i çojnë në vende ku mund të kalojnë kohën e tyre derisa të ketë një vendimarrje tjetër. Edhe Ted, unë të kam njohur prej vitesh, edhe të kam përqafuar, të kam mbështetur, jam ndier shumë mirë që mbështet mikun dhe vllajin tim Kujtimin,
Pastaj se kam menduar që do shkoja ke qyteti yt, tregoja këtë histori. Qartazi në botë i kemi fatet e lidhura. Pak a shumë si këto qilimat shqiptar që çdo fije lidhet me fijet e tjera. Edhe ajo fije që ti ke endur këtu me kujtimin ndër vite, qartazi po endet edhe nga ana ime si kryetar bashkie në IHRFFA dhe në Syracuse në New York. Dhe unë besoj që sa do të sofistikohet bota, sa do të modernizohet bota, sa do që të funksionojë Zoom-i dhe Skype-i, marrëdhëniet njerëzore janë speciale. Edhe unë të falenderoj shumë që ti ke krijuar një investim human, njerëzor, jo vetëm tek kujtimi dhe tek gjithë kjo sipërmarrje këtu, por te fakti që na ke lidhur me një botë që ne nuk e njihnim. Sot ne e marrim, si thon anglisht, for granted. Pa ne thënë, mos Amerika, po nuk ishte Amerika në nivelin abstrakt, ishte Amerika në nivelin njerëzor që na lidhi njëri me tjetrin, institucionet me njëri tjetrin, edhe të falenderoj shumë për këtë, edhe me zi pres që unë të kthehem tani në IHRFFA dhe në Syracuse javën tjetër, vetëm për 24 orë jam. I know, I wish, but I won't be there for long. Jam vetëm një moment se ti di që në Tiranë po i kryetari i bashkisë bëhet kazus kombëtar, ku është Lali. But I will be there for a day and I'll tell the story and I'll be very grateful to your story. Kështu të falenderoj shumë dhe jam shumë i njohës. Ndërkohë që përpara se të shkoj në IHRFFA, nesër do duhet të shkoj të takoj Vitali Klitschkon në Prag. Jemi bërë një koalicion kryetarësh bashkisë. Tirana është bashkia motor në bashkinë e Kharkivit. Bashkia e Kharkivit, siç e dini, është bashkia që po bombardohet më shumë për momentin, është shumë afër kufirit me Rusinë, është vendi që ka psuar më shumë dëme sidomos në muajin e fundit, edhe qartazi me të gjithë lajmet. Unë nuk dua që të besoni versionin tim, shkoni në çdo media serioze, varrezat masive që janë gjendur në periferitë Kharkivit janë ndoshta njolla më e madhe e njerëzimit në 2022. Dhe të mendosh që ne jetojmë në këtë lloj shekulli, në këtë lloj mijëvjeçari, dhe ti shikon njerëz që torturohen, abuzohen, dhunohen, përdhunohen dhe vriten në qindra, siç ka ndodhur në periferitë në Izum, në periferitë Kharkivit, që është qyteti ynë motor. Dhe është një qytet motor që nuk e kemi bërë prej luftës, po kemi qenë qytet motor në ditët tona të lumtura, në ditët tona të bukura. Kjo është shumë e trisht. Jemi një koalicion kryebashkiash, takohemi nesër dhe pasnesër në Prag, për të siguruar që mendojmë për të ardhmen. Mendojmë për të ardhmen duke ditur që ardhmja është e Ukrainës, dhe Ukraina do të fitojë këtë luftë. Dhe gjithë ajo fiasko, ajo mitomani, edhe ai zell psikopatik për të ndryshuar rendin botror në 2022-shin, do dështoj. Kështu që kemi filluar që tani të përgatitemi për pjesën e rindërtimit. Bashkia e Tiranës ka kaluar një buxhet për ndërtuar kopshte, shkolla dhe qerdhe në Kharkiv, pra në gjitha të zonë që është zona sot më e impaktuar nga sulmet dhe agresioni rus. Dhe nesër do të kemi nesër dhe pasnesër do të kemi një konferencë të gjithë kryetarëve të bashkisë, që ashtu siç Tirana kushtoi dhe mori vendim për disa fondet, kemi disa bashki që marrin përsipër qytetet, dhe kryetari Klitschko, që është dhe kryetari i gjithë shoqatës bashkive, do të jetë aty me ne në Prag për të vendosur pak ku do investoj secili qytet dhe për të siguruar. Well, maybe I'll do some English as well, very briefly. But let me finish this in Albanian, and then I'll do the multikulti bit. Dhe jam shumë krenar për këtë. Dhe fakti që sot, jo vetëm qeveritë qendrore që sigurisht fokusohen tek ushtria, por dhe bashkitë që fokusohen kryesisht tek infrastruktura civile, që janë rrugët, që janë kopshtet, që janë qerdhet, ne do jemi aty nesër për këtë mision, edhe mezi pres që pasi të mbaroj këtë mision, të kemi edhe një fjalë të mirë për gjithë miqtan nga upstate New York. Mirë, how many of you speak Albanian? Great. How many of you are foreign? And need some, all right. So maybe I should give a very quick overview in English of what we said. I'm so delighted to be here. I'm sorry I wasn't here when we opened this festival. Kujtim was so kind to dedicate this beautiful center, this beautiful acupuncture to Ukraine and to the struggle and to the bravery and to the decency and the courage of the people of Ukraine. So I'm very proud of my friend Kujtim. And for a long time I thought that what he was doing here with the Marubi Film Center and the Film Festival and the Film School
was way more than just a cultural activity. It was mostly trying to create another center in Tirana. I just came now from a huge event in the lake park where one of the original persons who saw the vision of the Virgin Mary in Medjugorje was here to share that story. So a huge event for our Catholic community. And before that, I was in Pesa, where we had a huge hippodrome and horse race. And I think in the midst of it all, we need to be grounded with what's the current situation. It's great to pray to the Virgin Mary and to talk to people who have seen the visions. It's great to see people doing sports and riding horses. But I think it's even more important to be grounded with what the world is going today. And it's okay for people to have fun, but it's also important for people to be connected citizens. And I think this festival is about connecting citizens and realizing that the world is not what it used to be. We thought with our grandparents and the partisan wars in the Second World War, and we said never again the Holocaust, never again the invasion, never again human against human. And apparently the only thing we've learned from history is that we've learned nothing from history, because history repeats itself. And I was talking to my friend Ted and thanking him for this contribution. Albania is a member of NATO, is probably the 51st state of the United States in terms of appreciation for this special relationship. I don't know if you will ever open the bid for a 51st state, but I think the most important... Yeah, I know Puerto Rico is ahead of us, but they're not getting everything they're asking. But politics aside, I think the most important connection is people. And you've been here for dozens of years. And by coincidence, after 30 years of you being here, I will be going to Ithaca in Syracuse next week to talk to Cornell and to share this story. And I truly believe that the relation between people is the most important relationship. And I think that particular bond, no embassy, no Ministry of Foreign Affairs, no diplomat can make up. So I'm truly grateful. And this is a very succinct version of what I said in Albanian. And so I'm leaving tomorrow to Prague, because all of the European mayors are meeting with Mayor Klitschko and the Association of Ukrainian Mayors. We are a sister city with Kharkiv, so our contribution will be for the schools, kindergartens, and nurseries in Kharkiv. But who would have thought that in 2022, in Izum, near Kharkiv, in Bucha, near Irpin, I was with President Zelensky last month and Mayor Klitschko, and to be firsthand in Bucha, in Irpin, and Borodyanka, it was a heart wrench, honestly speaking. It's something we've seen in the Balkans, but we thought this is Milosevic's time. It will never repeat again. Europe is too civilized for this. Well, never say never, because if you lose your guard on what is democratic, what is right, what is a free society, what is the respect for your neighbor. And Mr. Ambassador, I've learned a lot from this experience, not only because of my special connection with Ukraine, which is very deep and very personal, but also I've realized that we shouldn't take our neighbors for granted. We are blessed. We sit across Rome and Athens, Italy and Greece. You know, the birth of democratic civilization and the birth of the modern state. So in the end of the day, we are very, very, very blessed. And I know it's a typical Balkan hobby to complain and to whine and to find something wrong with everything. But we have it quite well here. And every time I look at the news, what's going on with Ukraine, I look at my Telegram and the news from a lot of my friends. I traveled for about 12 hours to Kiev and 12 hours back to the border with Poland with Ivan Fedorov, who's the mayor of Melitopol. He is the mayor you saw in the first days on CNN, who was kidnapped and ransomed by the Russian army, and he was exchanged with 9 Russian officers to be released. And I talked to him and I said, what made you stand? And he said, look, we had special relations with Russia. You know, my father started there, and he met my mother there. But the moment he asked me to take the Ukrainian flag down, and if I don't take the flag down, I will be kidnapped and maybe killed, he said that was a very critical moment for me. I never wanted to take the Ukrainian flag down because I thought it would be humiliating to my nation, to my country, to the people who voted for me as mayor.
And I am a mayor as well. I talk about sewage and garbage and traffic and whatnot, but no one asked me to take the Albanian flag down, to put another foreign country's flag in order to save my life. So I think this festival is about to remind us where we live, the context of our times, the importance of making the right decisions, and sometimes our decisions have a longer life than our own physical life. And that's why I think it's important to be reminded of this. So, Kujtim, thank you. Ted, thank you. Ambassador, thank you. Shumë faleminderit gjithëve që jeni këtu sot. Edhe mezi pres që një pjesë e madhe e këtyre ideve që kanë nisur nga ky festival fantastik të vazhdojnë, pavarësisht ku jemi thirrur që të shërbejmë, ca punojnë qeveri, ca punojnë shoqëri civile, ca merren me art, po do doja shumë që secili prej nesh të bëjë atë të voglën e vet, edhe secili bën të voglën e vet është si ajo loja me puzzle, kur secili bën atë të copën e vet, e gjithë piktura derisa glam. Shumë faleminderit e shumë sukses. Thank you very much. Have a good time in Ithaca. Thank you. This mic is on? No. It's working. It is very late, and the movie we want to see, and we're not going to take more than a few minutes, but I do want to say one thank you to the mayor for his kind words. I've known him for decades. I might say he has grown into a mighty man. Someone translate? Yes? Yeah. We all get it, don't worry. We all get it. I want to thank him. I want to wish him well in Ithaca at Cornell. And I wish I was there so we could share a drink of raki, because I bring it home with me and share it in my home. But unfortunately, I will be leaving the day you arrive there, so we will miss each other by a day. Secondly, I want to thank the ambassador and his wife, who I've had the occasion to meet this week, for their kind remarks, and certainly for a gift that I will bring back and cherish in the United States. But I am going to ask all of you for your indulgence, even though we are waiting for the movie. Can we ask everyone to stand? And I need someone with a watch. Someone can keep time? I would like us all to take a minute of silence for the people of Ukraine, for those who've died for the defense of their country, for the civilians who have dealt with all sorts of bombardments late at night. The safety of their home is absolutely not secure. And I want us all for 60 seconds, 1 minute, to take time out and just have a thought of those who've been victimized and the courageous men and women who are now fighting in Ukraine for their independence, their freedom, and human rights. Thank you very much. We have a timer. Foundation. It's just for knowing, we shall see the movie, and then we are in the garden to take a glass and staying together a bit and listening some jazz music. Is a tradition that we do, and that is what I would invite you after. And also all the staff of the people, they work for the festival, and also the guest directors, film directors, they are here. We'll do a picture for the closing ceremony together outside. Thank you very much.
enough is enough. Η δουλειά που είχαμε κάνει και η οποία αναδείχθηκε μέσα στο δικαστήριο. Songs that elevated and dropped me on the other side of the sea in Sweden. Můžou SMP zachovat.